Këni youtubera, këni gamera, mirë sërët në GameCast TV, unë jo Meci, jëmë të dalë për shpisë. Falni që s'po mujme postu. Ka dy video në ditje, se qëtash që to dytër ditë para, që jak njës pare na dytër natë të vitit ri. Të ndaj dhejnë saba, asë s'kom pas kohë me bo video. Sot s'kom pas njetë me postu asë një video. Se qatë që jëmë lëtë shumë s'mundën me besu. Në ashtë ta mundën me vrajtë edhe zonin që shukom ndryshe, se mbo kongëtarë zyrtare. Edhe sot do me bo video me qëtë hamere. Po qëfar hamere, ja sot të krejt ju që ma kini uru ditlinjen, fajnë derit, po unë e kom ditlinjen me 27 prej, unë nuk e kom pas dje heq, po ka një ku me dit që ka dash me zbulu. Me mguz dika që ashtu i bina ti do idejat në përmen me nguz. Edhe nuk e kom pas 10 dit linjen, me 27 pril e kom. Me thonë edhe 4 muj i kena, ta mandej në dit linje. Sot dëna me bo videon e kini po edhe në titull me Q7 ose i famshmi që thoj këta këtu të na Kosovë Q7 Audi dëna me testu dika në kodrave, po që është në gjitit Audia në kodra, po mas para se me shku me Audi në kodra bashkë kësha testu edhe që të hamer që e gjetëm rrugës, po nuk dëna me shku në mod qëllia, dëna me gjetë farmali tjetër dika që tona, po shkojmë direkt qëtu dika ku nga qëtë tash ty bendiv shaune. Sa ka qitë dika në malë. Mpem nga qitje! Pasha zote nga qitje mpeve! Kuku! Se... Me pa dash me bojë qëto se kësha mu... Që dhe mpem nga qitje! Ku qas ndodhe? Pa ndo të tom kjoj map une bashk pja qiloj. Mpem, së ka mundët... Së ka mundët me dalë. Duhet me gjetë lokacionin tjetër që të qesh shpejt e shpejt. Ja pro ku jena qëtu u hekem për që se i peme pjanisi me Audi 4 po me ndaj Audi Q7 deshta me thonë, po na duhet mja gjujt një look rrethëm rreth. Edhe ju normal mos haroni me komentu që ka pju pëlqen të që ky kjer vetë 12. Unë e që të kjer mas pari pri komenteve kom lidzu edhe thash pse mos me bo video. Normal që do në me bua dhe me video t'ja, o, ma prejke e kerin të qovan hava. Ik! Ik! O, ka të ndarë! Ik! Që ashtu? Hajde! Që? Vijat i ka ndreq shumë mirë, mranda për do në me i qesë zamërë, veç ty t'a lëshoj rrugën. Më do në mund gjitë neltë. Në qatë bjeshë të neltë do në mund gjitë. Po, mas pari para se mund gjitë, na mundëm njëre. Me bodo sende, a o që shtu? Player options, jo player options, vehicle options. Speedometer. Digital, miro. Qa kena tash tjetër, ku jeti? Repair mi e bu, tak. Menu costume. Qka për na duhet neve veç, nuk më vim kur gjë tjetër përveç motorit. Motorin mi arrit prej Rails Transmission. Pak Paint Primary Chrome. Jo dini se Death bas Chrome-it Death. Ha, e kena ket Frost Void-in shumë. Ice White, Frost White. Hajde, Ice White. Pelojmë qëta edhe po njëse. Mas pari testi. Testi nëmër një është, a mund të kalojmë këtë lumëna. është shumë i fel. Kjo test që s'kini pa kur ku heqë që është të shdrypi të poshte. Qim që... Shdrypi me... Me gati shdrypi me sukses. Kur gjosu prish pak, veç që kanë prish qëto gjomat
I kini po edhe vetë, po tash testi kryesor është tu, a mundem na me hi këtë uj, të fejlë që tu edhe me darë atje, faj, po këqyri mas pari na kështu, a është fejlë, po him, oho, po në tojka. Kur po në tënë, është i fejlë bolë, ola. Ha, audia u prish bolë, na e bojmë një repair me njëre, kjo test i kerit, kështu testohet kerit, ta dim na, du me thonë, ta shën basë kure marim na i kerë tri, zhdrybim pja ty, vim qëtu që edhe këqyrim, ja futem repair, e, ta shpreteni, a mundet kjo kerë, të na me marë pa kazë se gjëna me mbet, qëtu, ajde. Opa, dol mirë, mirë dol valo, ade, nështë asë është fail, e testojmë pak. Audia, mrenda s'po është të nuj heq, po shkojmë edhe rikvers një test. Shumë, po hecë ka mirë, që tash pak me hypë që tona të nëjte. Qa ashtu. Kjo test i vërtet, nëse jem këtë test, ti shimkon me qatë hamer në është a ish hypë qëtu se është maj nëjtë. Kë po deshton, audia në deshtoj qëtu në qëtë, jo valo hypi, hypi. Neve përna interesan me bo dit pak qëtu se time options. O, shfar, edhe mja fut pauz. A mu qelen syta po mdohet, se ke të ubo tërë. Shkojmë testi kryesor, që është të qëtë nëjë të mund gjitë. Sok, okej, hanë edhe audia që të kodrat, mos u dërzo. I kena që të kodrat shumë të mira për test. Shkojmë të nëjë të ti shojmë pak. Edhe që të kodra tjera, mos të shojmë veç atë qiliadin. Ka është qiliadin? Ku? Sa nëllë po hypim? Ku? Këtë mali e në këtona. Mranda kështu first person pak. Ate me ty me të shkelë, që kjo është test i vërtet. Po ndalim qësu pak, po këqyrim audin në bas. Shumë filme kanë bo. Qa ashtu. A, ka do me deshtu? Ja, mos deshto. Mos deshto. Mos deshto, në gjithu të nëjte, rave të poshte. Rave Audi. U më gjitha i forti ti. Qëto në gjithu onash kështu. Piktu i tram. Qëto shumë kesh më gjith. Qëto mi kalu qëto kodra. Qe? A tash? Ne! Fryu në el tash. Qe? A qëfar testi? Kjo test për kere? Qe? Mërë pak hezë të nëllë, hajde. Po do me në mbetë, ja. Unis. Unis, nisu, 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 mësu nëllë. Nisu, mësu nëllë. O, së zërë, hej. Nuk po muja zvolonin me këtu, hej. Në gjithu, bravo. Bravo, mësu të shto. Edhe pak veç ki. Me pakon me farkeri që tona normal se isha mbet. Ku... Unë gjithëm me 40 km në orë. Qa ashtu? Qyko i kena qiliadin atje. Po, na pojim që tona. Me zbulu edhe vend të tjera, plus kena me shku edhe një vend tjetër. Në Zvicër. Mo më zbjerë qëtu! Ku?
Oh, the king. Qa me nani jo unë, jo dini se unë kom qef me bo në i gjamp me kjere gja. Tash, tregom një jam me shku djathtas majtas drejt. Gëm ja fut drejt, kështu në për kësej. Ose normal do të me bo një gjamp gjatë qysh veç ta. Ri, a u di shtu, mos ga po me mik. Koko, këtu po shdo na me këtu, pre? Po, kuku sonel, ej. Më zdi ako nëllë të monë që dhe jetë kështu të prejme se isha ujtë me këtësujat tje qërë sa shte prejme, vizore. Ajde po është, këto ona sështë diqka. Këto ona pështon njeri, i thënë dy vende, i thënë një dorë, tri vende komen, shpinën, a mu pështon, që tu qërë njeri nuk pështon e i kuku. Hajde, audia je gati, të në me regullu njëre para se me këtyti aty. O kry. A jeni gati ju me pas që shprishet Audia. Oho. O së ka don, o ka e din se po do me këty poshtë së ka don. Op, qekli në nol. Se ku jera mos mundë më nalë, hecëm të poshte. Mos mundë më nalë. Ku këthy pasha zotin. Tu ta kur të kap, ajde, e të shkoj. Qa ashtu, bravo. Oooo. Sa mirë kina këthy. Qa. Edhe bjen rrugë petë, ndalë su. Huuu, që kam betë për jautis, e ndreqem një koncept të ri, a është tash Renault, që ka o kjo? Kjo, t'ja bojnë fix. Repair, shkojnë pak ty në rrugë. Normal, ju mos haroni me komentu aty me thonë edhe në i kjerë, normal se duhet rendin e ka BMW-ja. Tëna i hypim kjerëve tjera. Qashtu këtë zemrem. Qështë kom qef me këtëcyti jetë sash. Mbeti. Edhe erdhem një me në rrugë. Mund që dhe jodit. E ata testojmë qëtu nuj. Qëtu o uj më i fel pak ha. Ku? Dulej. Undalë, në mbetë qëtu, për pak në kam mbetë qëtu. E, po ju turista, a mundën i me ardhë me mdimu me nëzirë kjeri vla se atin Gabova, ka për basë që e me që të kombi, a për ma nëzirë, a për ma shtu që atë kjerë, të na, e, prit po, tash s'po muj me nëzirë, tash e merë ljumi, po tash ma merë ljumi mëre. Tut. Me bo një vjedhje kjeri që. Ej, mërë më tute, mërë vloka dole, se s'kesh do t'bo sen. Që. Kuku. Kuj ki këtë bitë që tjetër. Une veç kom dasht kjeri në me shtu i temin, prejtë veç një minut ashtë. F4. Vesh t'i minohët. Adi tumë policia. Ku e kom kjerin tash? Tash du me ime që t'kom pi me shtu kjerin jasht. Edhe mu isha me in që atë kjerë t'prisht me bo fix. Me mbo repair. Po që farte kjo ku me mbet qëtu. Ashtu dufta medalë në pishti kjeni që. Kjo së kanalet, unale dhe kjo. Mëjme imare. Hin mërë mërënda. Pas. Pse s'po hin mërënda, shkoj Audia. Me ndreq urën prej kjerëve, opa.
Çüşü. O Peter de kaya. Çüşü. Çok boğuştum oraya. Çı polisi. Çıka bon ti nese... Nese bşeme altı içi şu çatı uyan. Ötas. Ako tjetër. Këtu jën kon të bo kamp ata. Vrasa si në park. I bonem do vrasit mira. Shok ma mërmendje se u ka pëlqyer që kjo video. Mos rëmë bo share, like, comment, normal. Komentoni e kena normal BMW në plan Audin. U kry me Audi. Ku i ka donë ti headshot me njëherë. Tona me Porsche-ja, me Lamborghini-a, me Ferrari-a. Kuku. Ku ngulli? Qo qo. Po po mungull më rëllo këtu. U knaqa t'u ullo. U. Edhe prej nesit vazhdoj kismet me ka dy video në ditje. Pshim, mos kalzoni kërkujna kush është vrasis në park. Tung.